Ishin këto dhe deklarimet e eurodeputetëve lidhur me marrjen e këtij rekomandimi pozitiv, siç ju kam bërë me dije përgjatë edicionit kaluar dhe në komunikimin me korrespondentin tonë në Bruksel Erisa Zykaj. Tashmë procedura që ndiqet deri për marrjen e statusit dhe më pas çeliën e negociatave është bërë qartë progres raporti në mënyrë analitike në të 69 faqet e tij, ka dhënë arritjet e Shqipërisë, progresin në fushat caktuara, momente ku progresi është i moderuar apo i ngjecur dhe aty ku duhet të punohet madje edhe në radhë prioritare. Natyrisht mbetet një detyrë e rëndësishme që Kryeministrisë shqiptare, sidomos e ministres integrimit dhe ministrit të jashtëm, të vijojnë punën e tyre përgjatë këtyre 4-5 javëve të mbetura deri në një përgjigje pozitive nga ana e Këshillit të Ministrave të Bashkimit Evropian e natyrisht edhe klasës politike shqiptare brenda për brenda që me vullnetin e saj politik të përmbush ato që konsiderohen si tre kriteret bazë për përgjigjen e këtij statusi. E për diskutuar lidhje me këtë çështje kam të ftuar në studio kreun e diplomacisë shqiptare, zotin Edmond Panariti. Mirëmbrëma zoti Panariti. Mirëmbrëma dhe faleminderit për ftesën sonila. Si e konsideroni këtë moment të rekomandimit pozitiv në rrugtimin e Shqipërisë drejt integrimit në familjen e përbashkët evropiane? Kjo është një ngjarje e shënuar dhe është një kthesë e rëndësishme dhe një projektim tashmë i qartë në rrugën e pandalshme që Shqipëria ka marrë për të antarësuar si vend me të drejtat plota në bashkësinë e vendeve evropiane. Është një ngjarje e merituar, është produkti i një sinergjizmi të punës së qeverisë, të kryeministrit, por dhe kontributit të opozitës dhe faktorëve të tjerë të shoqërisë shqiptare që kanë pasur një rol shumë të rëndësishëm, shoqëria civile dhe faktorë të tjerë. Dhe ky sinergjizëm, i cili ka funksionuar për mrekulli, ka quar që të arritim atë masë reformash, e definuar dhe si masë kritike, që bëri të mundur që në progres raport të kishim një rekomandim të qartë pas një lloj ekuivoki që Shqipëria meriton statusin e vendit kandidat. Padyshim mbeten për të plotësuar edhe disa reforma, disa... Mund të cilësojmë si kushte, ka patur një lloj edhe konfundimi, le ta themi, ndoshta edhe në shtyp, lidhur me faktin nëse bëhet fjalë për kushte drejt statusit apo një status të kushtëzuar, pavarësisht se terminologjia ishte qartë sot nga komisioneri për zgjerimin Shtefan Thyle. Ju si do të interpretoni, zoti Panariti? Unë nuk do të konsideroj si kushte, janë sugjerime, rekomandime që neve duhet i plotësojmë dhe praktikisht kanë qenë pjesë edhe paketës më parshme që duheshin realizuar dhe unë nuk e shikoj racionale faktin se përse nuk u votuan deri tani, kur praktikisht ligjet që duheshin votuar dhe që kërkonin 2/3 e mbështetjes ishin tashmë në procedurë parlamentare, kishin kaluar fazën e konsensusit të diskutimeve dhe miratimit në komisionet parlamentare dhe ishte thjesht çështje një vullneti politik i cili përparojnë në disa ligje dhe mungojnë në disa ligje të tjera. Madje edhe komisioneri Fyle shprehua bin, sidomos për ligjin e procedurës parlamentare, tha, nuk e kuptoj pse nuk u votua ky ligj që kërkonte konsensus me 2/3, ndërkohë që ky konsensus u arrit për ligje të tjera, për reformën zgjedhore, për heqjen e imuniteteve. Dhe ai ka plotësisht të drejtë, sepse unë nuk shikoj asnjë lloj racionale në mos votimin e këtij ligji. Megjithatë, kjo është tashmë e kapërcyer dhe të shikojmë përpara që të shfrytëzojmë kohën që na mbetet në dispozicion, që janë gati 2 muaj. Sepse do duhet disa vende të caktuara për shkak se mbyllin punimet e parlamentit dhe pikërisht, për të bërë. Pikërisht, janë disa vende që kanë marrë vendimin. Kjo është dhe arsyeja që progres raporti që normalisht duhet të dalë në dorë del në tetor, sepse disa vende kanë procedura, kërkojnë edhe kalim në parlament, siç është Gjermania dhe ndonjë vend tjetër, dhe ne duhet shpejtojmë. Duhet shpejtojmë që brenda këtij harku kohor të limituar të kalojmë këto ligje. Për mua është thjesht një çështje vullneti. Praktikisht të gjitha hapat e tjera janë të kompletuar, kërkohet vullnet politik, arritje konsensusi dhe këto ligje votohen edhe brenda një nate. Mendoni zoti Panariti që janë unison vendet anëtare të Bashkimit Evropian për faktin që statusi për një përgjigje pozitive do të ndërvarret vetëm nga vullneti politik për përmbushjen e këtyre tre rekomandimeve? Të 27 vendet e Bashkisë Evropiane kanë si kriter qendror, thelbësor, padyshim progres raportin. Ai është baza mbi të cilën ata do të mbështeten për marrjen vendimtar. Padyshim ka disa sensibilitete të veçanta nga vende të veçanta, të cilët duhen adresuar në kontakte direkte. Dhe ky është roli i drejtpërdrejtë i diplomacisë shqiptare. Do të jetë intensive diplomacia dhe përgjigje katërdhjetë. Padyshim, ne menjëherë tashmë mbas rëdhënies së rekomandimit do të fillojmë një fushatë intensive takimesh të drejtpërdrejta me kancelaritë e të 27 vendeve anëtare. Pa dyshim, unë e kam filluar këtë punë edhe pa pritur progres raportin. Ju e dini që unë bëra një vizit në Greqi, po dhe në Qipro. Në Greqinë patëm një mbështetje pa kushtuar të qeverisë greke, pavarësisht nga aludimet që u bën,
për mbështetjen e saj për antarësimin e plotë të Shqipërisë. Apo kushtet që ajo mund vinte për mbështetjen e saj. Kjo nuk është. Nuk ka kusht Greqia në këtë mbështetje. Pozicioni grek ishte I qartë që ne do të mbështesim pas një lloj rezerve antarësimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian dhe marrjen e statusit nga ky vend. Por vizita më kryesore ishte në Kipro, kur unë takova zonjën Markulis, ministre jashtëm që është njëkohësisht në cilësinë e presidentes të Këshillit Ministrat të Bashkimit Evropian, zonja Markulis më shpre që mbështetja saj është e plotë dhe sfida jonë është sfida e saj. Ajo madje sot më përgëzoi me një mesazh të drejtpërdrejtë për këtë arritje shumë të rëndësishme që ajo e konsideronte edhe si një plotësim të ambicës së saj. Zonja Markulis kërkon që brenda mbylljes së mandatit të Kipros, si drejtuese e Këshillit të Ministrëve të Bashkimit Evropian, ne të marrim në status e vendit kandidat, por kjo tashmë duket qartësisht e projektuar sepse unë mendoj që të tre këto detyra që mbeten për të realizuar nuk ka arsye që të mos të kryen dhe jam I bindur që do të kryen dhe në Amerikë. Cilat do të jenë destinacionet më të shpeshta të ministrit jashtëm? Me cilin drejtim? Me cilin vend? Cilat janë skeptikët më të mëdhenj? Unë nuk ta quaj skeptik, vende skeptike dhe vende optimiste, nuk më duket racionale, unë ta quaj vende të cilat kanë sensibilitete të ndryshme ndaj çështjeve të ndryshme, dhe në këto optikë ne do të shikojmë edhe raportin që do kemi me ta. Unë kam parashikuar të kem një vizitë pune në Gjermani, ku do të kontaktoj zotin Besrevele, dhe në vijim të arkitekturit dëshiroj të takoj edhe zotin Fabius, ministrin e jashtëm të Francës, pa dyshim dëshiroj të kem kontakte edhe me vendet të tjera, ndofa me ministrin e jashtëm të Hollandës. Ka vende për të cilat natyrisht këto takime janë të mbyllura, të konsumuara, dhe ku kemi marrë një mbështetje tashmë të plotë, të qartë. Por do të jetë një intensitet I shtuar I diplomacisë shqiptare për të bërë të mundur që të kemi një përkraj unanime. Një zë unik në dhënien e statusit të vendit kandidat në fund të dhjetorit të këtij viti. Shanset si ndjeni për këtë zoti Panariti? Të paktën ju keni përfunduar një moment lobimi të rëndësishëm, ishit edhe në Bruksel, I morët komunikuar drejt për drejt dhe kishit natyrisht prishmërit tuaja edhe për dhjetëtorën, nuk kam pyetur, ishit tejet optimist, sa shanse I jepni statusit në dhjetor? Ne statusin e kemi në dorë. Pra nuk bëhet fjalë për shanse, bëhet fjalë vetëm nëse e duam të arrijmë apo jo. Pra praktikisht ne kemi kryer atë që pritet, mbetet për të plotësuar tre gjëra që janë tashmë në procedurë dhe duhen finalizuar dhe vetëm çështje e vullnetit të pastër politik midis palëve. Dhe unë mendoj që të dy palët duhet kenë përgjegjshmërinë për të arritur këtë konsensus sepse këto ligje nuk duhet të jenë kur pjesë të agjendave partiake. Këto janë ligje që I shërbejnë Shqipërisë, I shërbejnë interesave të saj kombëtare, sepse marrja e statusit e klasifikon Shqipërinë dhe e bën përfituese të vendeve të fondeve shtesë, gjë që janë të domosdoshme për zhvillimin. Mund të flasim më konkretisht për këto përfitime? Në rast se Shqipëria në dhjetor e merr statusin e vendit kandidat, cili është përfitimi imediat ose përfitimet e mirënjohshme? Klasifikohet në fashën e vendeve të me statusin e vendit kandidat dhe është përfituese nga fonde strukturore, të cilat deri tani nuk I ka përfituar, sepse mungesa e statusit nuk e klasifikonte atë si përfituese këtyre fondeve, por padyshim edhe pjesë e disa programeve që janë kondicionuar me statusin e vendit kandidat. Prandaj duhet parë edhe në këtë optik, përveç faktit që statusi I vendit kandidat e fut tashmë Shqipërinë në një rrugë të qartë dhe të përcaktuar mirë drejt antarësimit të plotë, është lidhur edhe me përfitime të prekshme në kuadrin e programeve, fondeve strukturore që vendi I përfiton me marrjen e statusit të vendit kandidat. Prandaj edhe përgjegjshmëria e klasës politike duhet të jetë e madhe për ta mos e privuar Shqipërinë tashmë nga ky status I cili është I rekomanduar qartë nga Komisioni, dhe që mbeten dhe 2-3 gjëra, që 2-3 ligje që duhen kaluar dhe që unë nuk shikoj asnjë lloj arsye dhe asnjë lloj pengese që këto ligje të mos miratohen. Pra janë thjesht çështje e vullnetit politik dhe këtu do të testohet edhe një herë përgjegjshmëria e klasës politike shqiptare. Një lloj skepticizmi që ky rekomandim pozitiv është dhënë pikërisht për të inkurajuar miratimin e ligjesh ose ndërmarrje reformash për të përmbushur paketën e rekomandimeve, sesa në emër të një merite për përmbushjen e tyre. Ju si përgjigjeni zoti Panariti? Gjithë procesi është bazuar në merit.
është procesi I plotësimit të reformave dhe dhënia statusit bazohet mbi merit. Dhe gjithë këto arritje praktikisht kanë qenë çështje të një angazhimi të vazhdueshëm, të mobilizimit të administratës, të institucioneve, përgatitjes paketës ligjeve, ndërmarrje të hapave të duhura edhe në përftimin e të dhënave që quhen track record për sa I përket luftës së krimit të organizuar, kontrollit të trafiqeve, luftës kundër trafikut të drogës. Dhe të gjitha këto kanë prodhuar atë mas kritike. Pra ne kemi ecur me guxim, me vendosmëri, me rezultate të prekshme edhe në paketën e kritereve politike, por edhe në paketën e 7 kritereve që kanë pasur më tepër relevancë teknike. Dhe mendoj që pikërisht ky përparim I sinkronizuar në të 12 prioritetet ka bërë që ne ta kapërcejmë madje masën kritike dhe të arrijmë në këtë rezultat pozitiv të shprehu tashmë në raportin e progresit. Unë mendoj që jemi në rrugë të mbarë. Kërkohet që vullneti politik të vazhdoj konsensusi I arritur I cili filloi me atë që quhet shpërthimi I madh në qershor, ku për herë të parë ky konsensus u materializua me miratimin e reformës zgjedhore dhe që më pas u pasua me edhe me ligjet e tjera të vazhdojë dhe të jetë një diçka që duhet tashmë të jetë institucionale, konsensus I institucionalizuar të paktën për paketën e ligjeve që kanë bëjmë me reformat integruse. Duhet dini që vëndet të tjera, si Slovenia, paketën e ligjeve që kanë kishin të bënin me integrimin e Slovenisë në Bashkimin Evropian, e konsideroni një paket të gjelbër, pra green, që duhet kalonte me procedura të përshpejtuar dhe me konsensus a priori të palëve. Dhe unë mendoj që në këtë frym duhet që paketa e ligjeve që kanë bënë me integrimin, me përparimin e Shqipërisë drejt Bashkimit Evropian, duhet a priori të ketë konsensus e dy palëve. Ka të tjera domene ku dy forcat politike mund të shtrojnë luftë politike, mund të bëjnë debat. Dhe në fakt, këto domene shkojnë në një moment të dytë, pra nga statusi drejt negociatave. Ju folët për një vot të përbashkët, për një konsensus, për një rrëtim e ligjes e krimin e bazës të domosdoshme ligjore për reformat, zbatimi I tyre dhe sidomos zgjedhjet e 2013-s shihen si momentet e tjera të cilat Shqipëria duhet kaloj për të shkuar drejt negociatave. Si u duken si kushte? Kjo është vërtet, tashmë sfida në dhjetor në pritet të marrim status e vëndin kandidat dhe me njëherë ne kalojmë në sfidën e radhës, që është të hapje negociatave. Pra, tashmë bëhet fjalë që 12 kritere duhet të jenë të plotësuara plotësisht, deri tashin ne kemi avancuar në mënyrë të një trajshme në 12 kriteret, kemi ka përcyrë pragun që na kualifikoi në përmjet rekomandime që më dha nga progres raporti si kandidat potencial për statusin e vëndit kandidat, dhe kjo do të ndodhë në fund të dhjetorit, fillon sfida e radhës e plotësim 12 prioriteteve, gjithë që do të thotë konsensusi I arritur duhet vazhdoj, duhet tjetë një diçka e improvizuar spontane, po duhet tjetë një loj që duhet vazhdoj dhe duhet materializohet me kalimin e ligjeve të tjera dhe sidomos me implementimin e tyre. Dhe u mendoj që pa dyshim kriter janë edhe zgjedhjet. Zgjedhjet cilët duhet jenë zgjedhje të pa kontestuara, duhet jenë të zgjedhjet të cilët duhet që si produkt të tyre të kenë një përfaqësim ligjor, dinjitos, të forcave politike në parlament dhe me këtë bazë pasaj të krijohet dhe ajo qeveri koalicione që do të drejtoj vendin për vitet e ardhshme. Natyrisht këto zgjedhje do të jetë monitoruara, madje qeveria e ka bërë si sfidë saj, duke ftuar të gjithë institucionet ndërkombëtare që merren me monitorim të jenë pranishme, në mënyrë që zgjedhjet të jenë të monitoruara për të garantuar padyshim qëndrueshmërinë e tyre, për të garantuar ndershmërinë e tyre, por kjo është, për posë kësaj, është dhe sfidë e politikës shqiptare, që të tregoj që është tashmë e maturuar, është e aftë për të krijuar mekanizma zgjedhor që garantojnë respektimin e votës qytetarit dhe materializimin e kësaj vote në përfaqësimin në parlament dhe në krijimin e qeverive. Kjo do të arrijet me sukses, unë besoj që klasa politike shqiptare tashmë është e përgjeshme, ka krijuar përvojën dhe mekanizmat për të garantuar zgjedhje, të cilët këto zgjedhje të ardhshme do të jenë për mua substancialisht më të mira se sa zgjedhjet e kaluara dhe në këtë mënyrë neve do t'i ofrojmë
partnerëve ndërkombëtar seriozitetin që kërkohet që në organizimin e zgjedhjeve të lira të ndershme dhe që padyshim do të bëjnë të merituar dhe hapin e negociatave për antarësim të plot në bashkësinë europiane. Është një momentum që edhe në ofrimin e paketës së zgjerimit nga ana e Komisionit Europian, duke se vendet e Ballkanit e perëndimor duhet ta shfrytëzojnë. Çka do thotë që Shqipëria vetëm duhet i përmbush, por duhet i përmbush dhe shpejt për të kapur këtë modus pozitiv në cilin ndodhet Bashkimi Europian, sepse dimë që është në krizë. Nuk e dimë se si do të jetë viti 2013 nga kjo pikpamje. Atëherë kur Shqipëria ndjen se është gati për negociatat, mos i gati Bashkimi Europian për të na pritur. Na vë kjo disi në një lloj gare edhe me kohën. Që prandaj ishte shumë e domosdoshme që statusi i vendit kandidat net mos dështonin në marrjen e statusit vetë kandidat këtë vit, për arsye sepse siç e that, viti që vjen është një vit kritik edhe për Bashkimin Evropian. Një pjesë e vendeve hyn edhe në zgjedhje, Gjermania futet në zgjedhje dhe ju dini që tema e zgjerimit nuk është shumë popullore në prag të zgjedhjeve. Një vit më pas hym në zgjedhjet europiane. Dhe prandaj marrja e vendit e statusit të vendit kandidat ishte një hap shumë i rëndësishëm që u bë, sepse e projekton tashmë Shqipërinë qartë asaj në këtë rrugë dhe për mua në vitin e ardhshëm, nga që ne pritet që ta kapërcejmë sfidën dhe unë jam i sigurt për të që ta marrim statusin e vendit kandidat brenda këtij viti, na projekton e qartë drejt hapjes së negociatave, sepse unë mendoj që jemi tashmë në një rrugë të mbarë dhe edhe për plotësimin asaj që mbetet në plotësimin tërësor të 12 prioritetet përcaktuar nga Komisioni Evropian, gjë që automatikisht të çon në hapjen e negociatave. Pavarësisht se eksperienca e vendeve të tjera të Ballkanit Perëndimor në distancën kohore midis statusit dhe negociatave ka treguar se nuk ka qenë aq pozitive. Ndoshta sepse specifikat janë krejtë ndryshme të Shqipërisë. Lesson learned, neve pikërisht duhet të mësojmë nga përvoja e vendeve që kanë kaluar në këtë fazë dhe të mundohemi që të shmangim pikërisht ato pengesa apo ato gabime që ato kanë bërë dhe ta shfrytëzojmë në mënyrë më racionale këtë kohë që na mbetet në dispozicion dhe sidomos të bëjmë kujdes për zgjedhjet. Zgjedhjet janë testi përfundimtar i maturim demokracisë shqiptare dhe Por çdo zgjedhje është kjo në fakt, zoti Panariti. Ne zgjedhjet i kemi bërë teksa hidhnim dhe hapat në rrugën e integrimit. Zgjedhjet aty janë gjithmonë. Un për sa kohë që mbaj mend që jam gazetari, zgjedhjet janë test, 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 gjithnjë në test. Kemi parasysh që ne tashmë kemi një ligj për reformën zgjedhore, i cili përbën një bazë më solide për krijimin e mekanizmave dhe institucioneve që do të menaxhojnë gjithë sistemin zgjedhor në Shqipëri. Ne duhet krijojmë edhe frymën e dur për të bërë të mundur që zgjedhjet të mos kontestohen, pra palët duhet jenë përgjeshme, në momentin që kemi një rezultat final të zgjedhjeve të certifikuar, ne të mos hyjmë në retorikën e zakonshme të kontestimit, pra të civilizojmë komportimin në raport me rezultatin dhe unë pres që në këto zgjedhje humsi të pranoj zgjedhjen, të uroj fitusin dhe kështu demokracia vazhdon, sepse edhe majoranca dhe opozita kanë një rol shumë të rëndësishëm për të luajtur në zhvillimet politike. Absolutisht, dhe apeli sot i drejtohej si majorancës dhe opozitës klasës politike në tërësi. Një pyetje fundit, zoti Panariti. Sot u prezentua paketa e zgjerimit nga komisioneri fyle për të gjithë Ballkanin Perëndimor. Në një vlerësim që bë dhe vendeve të tjera fqinje me Shqipërinë. Si shikoni tashmë raportin e Bashkimit Evropian me Ballkanin Perëndimor në tërësi? Dihet që rajoni ynë shihet edhe vend për vend, por edhe si një entitet e këtij pamje. Në fakt sfida e Europës është që i gjithë Ballkani Perëndimor të integrohet në Bashkimin Evropian dhe komisioneri fyle, autoritetet më të larta të Bashkimit Evropian tashmë janë shprehur qartë që Ballkani Perëndimor ka një perspektivë të qartë dhe një projektim të qartë për një antarësim në Bashkimin Evropian. Po vendet të ndryshme janë nivele të ndryshme. Kuptohet, ju keni Kroacinë, e cila tashmë është pothuajse antare e Bashkimit Evropian, ju keni Malin i cili ka hapur negociatat. Ju dini që në raportin e Komisionit Evropian u rekomandua hapja e negociatave për Maqedoninë. Për Shqipërinë është bërë një hap spektakular, është rekomanduar statusi i vendit kandidat me një perspektivë
jo të largët edhe për hapjen e negociatave, ndërkohë që për Bosnjën e Hercegovinën, padyshim raporti nuk ishte pozitiv, ju besoj se e ndoqët. Pra shikoni që vendet janë për Kosovën u bën vlerësime shumë pozitive, dhe ajo është projektuar qartë edhe në rrugën e antarësimit të arshëm bashkimin evropian, kryesisht me fizibilitetin për marrëveshjen e asocimit stabilizimit. Pra shikoni që vendet janë në një farë disniveli, por ajo që është kryesorja është që i gjithë rajoni ka tashmë një perspektivë të qartë europiane dhe bashkimi. Bruxelli është kthyer në një standard ndaj rajonit, shpeshherë ne kemi diskutuar edhe në analizat e ndryshme se janë ndjekur standardet të dyfishta nga Bruxelli për vendet caktuara, qoftë edhe sepse problematika është e ndryshme midis tyre vendeve. Në ndjeshmërinë tuaj si numri 1 diplomacisë shqiptare, si e shihni tashmë këtë raport? Bruxelli nuk vepron me dopi standarde, praktikisht kriteret janë të barazimleshme për gjitha vendet, po padyshim problemet e vendeve janë të ndryshme, dhe vetë problemet e ndryshme krijojnë edhe premisat për një vlerësim të ndryshme. Dhe një balans të ndryshme të shkopit dhe karrotës në këtë rast nga Bruxelli. Shpeshherë duket se ka funksionuar për një vend më shumë shkopi dhe për një vend tjetër më shumë karrota. Po është normale, sepse edhe stadi i demokracisë së vendeve, maturimi i demokracisë së tyre është në nivele të ndryshme, dhe në disa vende imponimi është më i madh, në disa vende padyshim kjo nuk është nevojshme për arsye sepse shkalla e tyre vetë veprimit për plotësimin e rekomandimeve të Komisionit Evropian është edhe më e lartë dhe në këtë mes kuptohet angazhimi i apo presioni themi i Brukselit është i ndryshëm për vende të ndryshme. Unë mendoj që ne gradualisht duhet të dalim nga presioni pozitiv dhe duhet që sfida e integrimit tjetë tashmë pjesë e ndërgjegjes politike të forcave shqiptare, sepse mendoj që adoptimi reforma nuk bëhet thjesht edhe vetëm për hir të antarësimit, po duhet të jetë pjesë e boshtit dhe e strukturës së një shteti ligjor, një shteti demokratik, dhe është dhe interesi i brendshëm që ne tashmë këto reforma të kemi pjesë të stofit të shtetit dhe të institucioneve të tij, përpos ambicies që kemi për të bërë antar të Bashkimit Evropian në një të ardhmen, shpresoj të afërm. Dhe e gjitha ndërvarret vetëm nga Shqipëria, po e ripërsëris edhe një herë pyetjen për shkak të nevojës që kemi për ta kuptuar se si funksionon mekanizmi i vështirë, i komplikuar, shpeshherë burokratik i Brukselit. Varet nga Shqipëria, për arsye sepse unë mendoj që institucionet shqiptare teknikisht arrinë të përgatisin ligjet, aktet normative, paketën e reformave, por vullneti politik nuk ka qenë në nivelin e dur. Prandaj, po ta shikoni, edhe ajo që mbetet për të realizuar deri në dhjetor, tashmë është vetëm peng e vullnetit politik. Praktikisht, ligjet janë konfiguruar, kanë kaluar fazën e diskutimeve, fazën e debatit, janë në procedurë parlamentare, urdhroni, ulni, arrini konsensus, votojni dhe statusi është aty i garantuar. Por, koha është e shkurtër dhe këto... Prisni më shumë një tolerim nga majoranca në emër të konsensusit, apo një sjellje më konstruktive nga opozita? Nga dyja palët. Sepse opozita ka kushte konkrete, me emër të vëna për miratimin e ligjeve. Kushte duhet të jenë racionale. Pra, mund vendosësh kushte iracionale dhe ti a priori e bllokon procesin. Në rast se kushtet janë racionale dhe të negociueshme, atëherë arrihet konsensusi. Prandaj kushtet nuk do të jenë utopi, nuk do të jenë stërkëmshë, sepse përndryshe krijojnë pastaj një impas, impasi çon në ngërç, ngërçi nuk prodhon asgjë, ngërçi pengon dhe kështu humbiten shanset. Unë nuk shpresoj që këtë ndodh, jam i bindur që të dy kampet politike tashmë kanë krijuar përgjeshmërin e dur në raport me këto ligje që, si që thashtë dhe njëherë, nuk janë pjesë e agendave partijake, po i shërben Shqipërisë dhe të ardhme sa europiane. Dhe duhet të kemi parasysh që populli shqiptar po e ndjek me shumë vëmendje atë që mbetet për të bërë. Populli shqiptar tashmë e ka marrë mesazhin që statusi i vendit kandidat është afër, është i propozuar, dhe kushdo që e pengon do të penalizohet rënd. Dhe mbi gjitha kujtoj se mbi 80% e shqiptarëve e duan integrimin familjar shqiptare, integrimin familjar përbashkët e organe dhe ende nuk janë lodhur nga kjo gjë. Uroj që politika mos ta bëjë bezdisur për shqiptarët. Po kjo është një përgjegjësi shtese politikës në një vend i cili akoma mbi 90% e popullit mbështet integrimin evropian të vendit.
Dhe kjo padyshim është për tu lavdruar në një kohë kur pesimizmi prevalon në vendet e tjera përballë krizës. Vetë fenomen tipik shqiptar. Është tipik shqiptar sepse ka një arsye për këtë sonila. Arsyeja është që ky vend ka qenë për 50 vite izoluar nga Europa dhe njerëzit akoma nuk e kanë harruar. Populli shqiptar nuk e ka harruar. Demokracia shqiptare filloi me devizën ta bëjmë Shqipërinë si gjithë Europa. Dhe kjo është një credo, është një diçka tashmë e për pjesë e boshtit të popullit shqiptar, e qenies së tij, dëshirës së tij papërmbajtshme për të qenë pjesë e këtij komuniteti. Dhe politika shqiptare duhet të respektojë dhe duhet të ecë sinkron me këtë vullnet të popullit shqiptar dhe mos ta zgjënjejë. Unë shpresoj që me përgjithshmërinë e saj klasa politike do të mbështesë këtë vullnet të shprehur të pandalshëm mbështetës popullore të ambicies për të integruar në Bashkimin Evropian dhe jam i bindur që kjo do të ndodhë, askush nuk mund të bëjë kundra vullnetit të popullit të tij. Qoftë ky në opozitë, qoftë ai në opozitë. Optimizmin që keni që shpresoj të shoqëroj edhe në takimet e rëndësishme diplomatike në kuadrin e lobimit për të pasur në dorë edhe statusin. Zoti Panariti, ishte kënaqësi të kisha në studio. Ju faleminderit për ftesën dhe gjithmonë kënaqësi të jem me ju, familja. Ne rrugë shikues isha me ministrin e jashtëm zotin Edmond Panariti në përmbyllje të një dite të gjatë në të cilën Komisioni Evropian vendosi të rekomandojë statusin e vendit kandidat për Shqipërinë. Ne do të vijojmë flasim për këtë çështje në fakt për përfitimet ekonomike që realizon Shqipëria menjëherë pas marrjes së statusit. Folëm për një pjesë të tyre me shefin e diplomacisë shqiptare, ndërkohë që vlen për të theksuar nga vipamja financiare dhe ekonomike çfarë përfiton Shqipëria menjëherë pas marrjes së statusit.